Për shëndetje me që doshe. Se po të rrët me bo video me të vërtet për sonte, po ende e pashtë një video që po qarkullon në rrjetet sociale, unë bërë shumë përshtypje. Ati pëse më bërë përshtypje? Se qka është në gjendje me bo opozita vetëm për të blokuar Albin Kurtin. Nuk e ka problem se dëmton popullatën e Kosovës, nuk e ka problem se i dëmton fabrikat, nuk e ka problem se i dëmton bizniset pa rrim, vetëm të dëmtojnë Albin Kurtin. Të ndëgjojmë ju lutem një punëtor të Kekut, çfarë thot. Kështu që u befasova. Unë jam një punëtor në Kek, ka kohë që punoj këtu. Kam dosh me nejta në nebo me tregu se qysh në detyruj me ndërprej rrimën, sidomos qendrat mëdha të Kosovës. Qëllimi o këtë politik të potijë, nuk ka as të fikte as larkesa diçka. Na thirrën na thujnë, ndërprejnë rrimën, na jetë detyru me ndërprej. Na detyrujnë me ndër rrimën për ndryshe shkon në shtëpi. Na kërcënojnë e shantazhojnë gjithçka na bojnë. Dalë në rrimë sa është kohë fushatave qëllimi o me të Kurtin politikisht. Që qysh dhët me largu për pushteti këtë njeri. Kjo është morja me amu që më shmi voti kujna. Na si punëtor, nuk kem fajas, nuk kem kupina bërç. Po kur të kërcënon me largim për i punës dhe me tana zezat, ti s'ki ka me amojt. Qysh të taj, ti që shtë dush një abo. Une nuk di se qka me nën, ata se që shdu një abo kësaj pune, ama mënyra se që shënde në rrimën, o defekte që janë ti bo, kense, është e paspjegueshme kjo. Nuk kam shka me thonë në bashkë për këtë punë. Respekt, bofe. Kështu diasporë, mos bëni prej këtyne propagandave të këtyne mashtruze që e nalë në rrimën. Amoni e kurt. Poplë e mi dashër, ju bëj thirrje edhe një herë. Këshyri kom bëj votoni. Sepse këqyre që ka janë në gjendje me bo këta, vetëm për me ndalë Albin Kurtin, që është ty punu për popull. Ja këqyre kush për nalë rrimën, këqyre kush për i lem pa rrimë. Në vushtrej, këqyre kush për i lem pa rrimë. Jo me veja. Kosovë, këqyre kush për i lem pa rrimë. Ju dua shumë, meq, respekt. Zoti e rujt këtë punëtor të Kekut që të regojtë vërtetën. Respekt e kanonin bukur.